vaj I shkreti une, mërzitem vërtaj. Hoxhit vaj I shkreti une, mërzitem vërtaj. Nuk dua ta paj, dohanin që kaj moj coco, nuk dua ta paj. Po ku qoj kur pete majro, mërzitem vërtaj. Po ku qoj kur pete majro, mërzitem vërtaj. Oj shamije kuqe, oj shamija e zez. Oj shamije kuqe, oj shamija e zez. Mos njëte bunari se mi lujte me prej kres. Mos njëte bunari se mi lujte me prej kres. Prej
Shikues të nderuar, përshëndetje. Vazhdojmë me emisionin e radhës ku kësaj radhe kemi ftuar Jetmir Rexhepin, kryetarin e shoqërisë kulturale artistike Xheladin Zeqiri. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Mirë, atë gjatë kësaj periudhe keni pasur disa aktivitete, ndërsa do të fokusohemi te përvjetori apo viti jubilar që shënuat gjatë vitit të kaluar. Na thoni pak më shumë rreth vitit jubilar. E duke pas parasysh që festa, domethënë ishin festat e nëndorit, edhe ne menduam që 65 vjetorin ta festojmë së bashku, domethënë Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Ftuam edhe ansamblin Shota nga Kosova. Ftuam gjithashtu dhe ansamblin e Shqipërisë. Njëkohësisht dhe disa veteranë të Xheladin Zeqirit, mendoj që ishte një program i begatshëm. Në thoni për programin, për mbajtjen e Xheladin Zeqirit, pra programin që kultivoni në kuadër të shoqërisë. Po në kuadër të shoqërisë gjithmonë është kultivu kënga qytetare, kënga autoktone, tetovare, njëkohësisht dhe vallet. Ne nuk kemi folklor, ne kemi vetëm këngë qytetare dhe këngë autoktone tetovës. Faleminderit, do ndjekim një pikë muzikore për të rikthyer bisedën tonë. Mirë shikues të nderuar, vazhdojmë bisedën me Jetmir Rexhepin, kryetarin e shoqërisë kulturale artistike Xheladin Zeqiri. Në të gjatë gjithë periudhës sa ekziston kjo shoqëri ka kultivuar këngën popullore. Pse ka qenë pikërisht në fokus apo themi si mision kënga popullore? Kështu, tash për momentin është më kemi dhënë, domethënë, më shumë për krajë këngës popullore, me që kur kam qenë në shumë i ri, ka qenë dhe grupi folklorik.
Mandej, gjatë periudhës janë largu disa antarë, kështu që tash ne asë njëni së ne marrësh me zor të bish në Xheladin Zeqiri, kështu që kemi vendos të kemi këngë popullore autoktone të Tetovës edhe këngë qytetare, ku në kuadër të Xheladin Zeqirit mendojmë që grupin Teuta, e cila është me këngë qytetare dhe bëhet festivali i këngës vjetër qytetare, duam që ta fusim dhe në kuadër në kthetrat të Xheladin Zeqirit. Keni ashtu edhe një orkestër, kështu me radhë dirigjent, do të bëhet fjalë për një grup mjaft kompakt, do të thënë, si funksionon? Do me thënë kemi për grupin e grave, kemi 40 gra, 40 besoj që janë, edhe kemi 20 veta orkestër. Por kjo bëhet vetëm një herë në vit. Do me thënë, festivali i këngës vjetër qytetare bëhet një herë në vit. Neve na duhet gjithmonë të kemi, do me thënë, gjithmonë të jesën gjatë provave, gjatë ushtrimeve, me që ne nuk kemi shumë festivale të këngës së vjetër qytetare dhe kështu që mblidhemi 2 muaj përpara ose 3 muaj përpara bëjmë prova. Ashtu, me sa kam vërejt edhe valleve u kushtoni rëndësi, valleve popullore. Sigurisht, një shoqëri kulturore artistike Xheladin Zeqiri njihet nga vallet edhe këngët burimore. Ne valltar kemi, do me thënë kemi 8 çifte. Është koreografi i valleve është Taxhidin Sinani. Udhëheqës artistike kemi Jedon Pustinën. Ne në kuadër të Xheladin Zeqirit kemi dhe një orkestër të madh, i cili shpresojmë që në të ardhmen të bëhet dhe një filarmoni tjetë, inshallah nisma e një filarmonie në Tetovë. Faleminderit deri në këtë pjesë, ne vazhdojmë sërish, do të ndjekim edhe një pikë muzikale. Oh,
çka do të bani me na, venja e menin, o Allah. Se bani veten me tani gjithë kush, behip n'kumull, be vjel rush. Oh, mos se bani veten me tani gjithë kush, me hip n'kumull, me vjel rush. Me hip n'kumull, me vjel rush, se të shehe një gjithkush. Oh, me hip n'kumull, me vjel rush, se të shehe një gjithkush. Shikues të nderuar, vazhdojmë bisedën me zotrin Recepin. Në thënë, përbërja e kësaj shoqërie do të thotë janë kryesisht moshës 3, do të thotë që e përbën një pjesë të orkestrës dhe një grupi i grave. Në thoni te pjesa e rinis, sa e keni vështirë të gjeni, do të thotë? Po sa i përket këngës nuk kemi problem, do me thënë këngëtar kemi mjaft, edhe këngëtare kemi mjaft. Problemin ne gjithmonë të gjitha shoqëritë e kanë tek valltarët. Duke marrë parasysh sepse ai valltar i cili ka qenë 10 vite dhe tash është në moshën ku rritet dhe është moshë e pjekurisë ku duhet dhe të krijojë një familje të tij, kështu që ne në përkraje nuk kemi nga institucionet shtetërore, kështu që ai detyrohet që të hyjë në punë. Gjatë asaj që hyn në punë, ai duhet të lënë vallën. Kështu që unë kam menduar të bëj edhe 2 grupe nga 10 çifte, të klasës 7 10 çifte edhe klasës 9 10 çifte. Megjithatë, unë respektoj dhe falenderoj të gjithë ata të cilët kanë dhënë kontribut në Xheladin Zeqiri. Do të thotë si qëllim keni edhe të nxitni rinin që Qëllimi im është duke falenderuar pikës pari zonjën Teutarifi, e cila Xheladin Zeqiri e mbështet shumë jashtë mase. Kështu që unë kam shpresë dhe mendoj që Xheladin Zeqiri, duke pas parasysh se ne jemi një qytet me 2 universitete, kemi nevojë dhe është ardhur, domethënë ka ardhur dhe koha që Xheladin Zeqiri të jetë një ansambël ose tetova të ketë një estradë profesioniste. Pak më herët përmendet filharmoninë, do të thotë Shqipëria, Kosova me sa e kanë, do të thotë. Po. Në Tetov ka brum, ka potencial? Tetova ka brum, po duhet të ketë përkraje. Derisa përkraje nuk ka, sigurisht që ato antarët do largohen. Megjithatë, ne i kemi të gjithë antarët dhe vinë, japën kontribut, nuk kemi asnjë problem. Do të thotë se kam pasur të disa antarë që kanë marrë pjesë në për këto. Po. Kam pasur palaqiqe bashkërisht me ta filharmoni. Mirë, atë do ta dëgjojmë bashkërisht edhe një pikë për të rikthyer emisionin. Kërën fili ku gjësi gjaku, në
Mirë, vazhdojmë bisedën me zoti Jetmin Rexhepin. Kohëve të fundit, më themi 5 apo 10 vite, shohim një zbehje në aspektin e ruajtjes së folklorit këtu në Pollok, do të ka disa shoqëri, por themi aktivitete të zbehta. Pse na ndodh kjo? Momentalisht në Tetov kam bizotru muzika kyçe. Edhe gjithmonë njerëzit janë dhënë pas asaj muzikës komerciale. Kështu që muzika folklor nuk shkon ndasma, t'i bim më shkurt. Edhe ato gjithmonë njerëzit i shohin ku është ajo ana materiale, duke pas parasysh dhe duke falënderuar shokëve tanë, të cilët kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht madh, zoti Afrimi dhe zoti Besiri, që na kanë ndihmu edhe unë si pjesë e këtij grupit, apo si të them një ekipe, për të kultivuar disa këngë folklorike, u kanë mundsu njerëzive që dhe kanë nisë të ringjallet edhe njëherë folklori në Tetov. Mendoni se duhet të ketë aktivitete, duhet të ketë përkrahje? Sigurisht që duhet të ketë përkrahje. Në rast se dikush nuk të filmon ose të merr iniciativë që të shkoni në studio, të incizohet apo çfarë do të jetë, ata gjithmonë do jenë pasiva. Gjithmonë si kanë dhejtë, se ne shqiptarët i mësu për herë dikush na quhet, ose haj më shpejt na nxite, haj ta bëjmë këtë punë, haj ta bëjmë këtë punë. Kështu që ne tash i kemi njerëzit, e kemi brumin, veç ka mbet punojmë. Jo normal edhe parja është në pyetje, po tash besoj që të ardhmen do rregullohet çdo gjë. Jo rastisht pjesë në këtë drejtim. Ju keni pasur edhe disa aktivitete, themi, me disa këngëtarë, dhe ku ju keni qenë një rol në ekip. Në atë ekip, sa ka qenë e vështirë dhe punohet, të nxirret diçka? Unë gjithmonë jam marrë me grupe të këngës qytetare. Para 8 viteve jam marrë me grupin e burrave të Tovarët. Tash jam të grupin e grave, po ishte një kënaqësi shumë e madhe dhe një përvojë shumë e madhe për mua që të merrem me një grup folkloristësh. Atëherë, unë falenderoj që ishe mysafir, dhe thotë jeni mysafiri i fundit i këtij sezoni. Faleminderit edhe juve, respekt dhe që realizohet në televizionin Koha. Faleminderit. Dhe thotë një dy fjalë rreth kësaj nisme. Unë ju përgëzoj për emisionin dhe besoj që inshallah do jetë një nxitje më e madhe, një shkëndim më e madhe për ata folkloristët të cilët rrinë në shtëpi dhe nuk marrën çiftelin në dorë, edhe të nisin bëjnë një grup dhe disa këngëtarë të cilët janë zhduka, kanë vokal shumë të mirë. Faleminderit, ndërsa shikues të nderuar, ne këtu po e përmbyllim këtë edicion apo cikël të emisioneve Oda të Tovarit, duke falëndëruar Restorant Sharin, duke falëndëruar gjithë ata pjesëmarrës, këngëtarë, të cilët kontribuan për këtë emision. Besoj se do shihemi edhe herave tjera. Hey
sirin qiko t'ja dituj. Doja luj, zemrën doja las, ose është i mirë hojnaj, gjithi të në vjen pas. Doja luj, zemrën doja las, ose është i mirë hojnaj, gjithi të në vjen pas.
si zeza moj vetullol, o sa fort e mbanoj cuco trapin e dor. Sa fort e mbanoj cuco trapin e dor, o dita të zbardoj cuco nara tuj kor. Dita të zbardoj cuco nara tuj kor, o lume lumaj djall, o që ka me d'mar. Kure vune kanën, moj kure vune kanën, suse bukuro. Aj harove nanën, moj aj harove nanën. Nanën se haroj, djali tatë sot, se me nanën tjetër, por mirë doja qoj. Nanën se haroj, djali tatë sot, se me nanën tjetër, por mirë doja qoj. Kur jam unë e kamën shalës, oje vajre lalës. Aja bane halal babës, oje vajre lalës. Halal baba ja kam ba, ore zo cuidades. Locën e pace ja kam lan, ore zo cuidades. O moj sus liberale, moj lulja e jeshkës, erdhe nga qiteti vajzo, mund në rëstë mjeshkës. Në mjeshkull është qera, pushës korim grurim, se qdo herë dalim për para, kësojmë qitë katonit. Në mjeshkull është qera, pushës korim grurim, se qdo herë dalim për para, kësojmë qitë katonit. Unë gjatë jeta realit e kopëso, më ka humbur sa hati do rëso. Më ka humbur sa hati do rëso. Sa hati dorës ishtë që